Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma me njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpinë dhe nuk le të ftohtin të depërtojnë në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promo Plus. Të ndërruar shikues, përshëndesmi pikërisht nga Krroba, vetëm pak. Krroba, njësi administrative Krrab. Njësia administrative Krrab, Bashkia Tiranë. Bashkia Tiranë. Qartë. Shka? Shikues të nderuar, ju përshëndesim pikërisht nga njësia administrative Krraba, Bashkia Tiranë. Këtu jemi në zyrën e kryetarit, Enes Isufi. Lorenz Isufi. Lorenz Isufi, më falë. Kryetari njësisë administrative. Dhe emisioni jonë dhe televizioni jonë arriti edhe ka që ta përcjellmi një festival rritet pranverore dhe do të zhvillojmë një bisedë pak a shumë me bartësin e festivalit dhe shumë punëve tjera të Krrabës me vështirësit cilëtat i kanë këtu, po një kësisht me zemërgjërsin e kryetarit dhe njerë. Kryetar, për shëndetje, mirë se gjëtëm. Shëndetje, ju mëse erdo. Falimderit për kohën që ndave. Falimderit ju që keni ardhë. Falimderit juve. Po na tregon pak a shumë pak për festivalin, organizimin e këti festivali, nuk është letë mbohet këtë festival në këto kushtet juja. Këtë festival është i përvijqëm. Është i përvijqëm si festival, po, edhe është edicioni 17 që mbahet në Krrab. Që mbahet këto. Që mbahet në Krrab. Tani ka ndryshu dhe pozita e Bashkisë Tiranë, kanë qenë ish komuna para disa vitesh, edhe tani kena pas fonde si komun, tani njësia administrative janë me buxhet që është nga Bashkia Tiranë. Edhe organizimi i festivalit me donator nga ne vetë, që na financojnë të donatorët me pagimin e hoteleve që komodojnë grupet. Rritet pranverore është i 17 vitë, si që thashtë dhe më përpara, që me po bëhet me mbarë grupe nga trojet shqiptare. Nga trojet shqiptare. Trojet shqiptare. Malizi, Shqipëri, Maqedoni, Kosovë. Kosovë. Edhe i falenderojmë që gjendën për herë korrekt me ftesën tonë për të marrë pjesë këtë festivali. Ne kemi ardhur këtu bashkë shpesh. Ju vetëm festivalin rritet pranverore, po manifestime edhe për festa fetare. Normal, në bashkëpunim me organizatorët, po si komunë dhe si kryetarë, burë ku i gjenë këtë zemërgjërësi tonën me dalë në balë këtyne aktiviteteve. Këto na promovojnë dhe qytezën e Krrabës, që është njësi tani, promovojnë me kulturën që ka Krraba, me ushimi që ka Krrabës, edhe këtëso do bëmë dhe i panajirë, ushimorë, me produktet që prodhon Krrab, promovojmë zonën, natyrën, restorantet, edhe i japim i vlerë tjetër zonës. Suportojmë më shumë për tetë si zonë. Ne kena dhe pasurinë natyrore këtu që është syri ciklopit, që është resurs vërtet për ta shku me e pa, me e pa dhe që të ngelit, gjdo njëri ngelit, një habit nga tje qashtë, është në skuterë lartë, fshatit skuterë, rreth 3-4 km nga këtu. Dalëmi pak, jo pikë se i teme, po
si në pytje, sa banor ka Kraba? Kraba ka rreth 3.000, mbi 3.000 banor. Sa fshatra i ka për rreth? Ka 3 fshatra, që është Musheta, është Zal, që quhet Lagje e Skuterës, është edhe Skutera e Lartë. Është fshati Musheta, Musheta, që është lartë. Është fshati e Skuterë, është Kraba qendër, edhe ka është një lagje e fshati e Skuterës Zal, që është ndame nga... Për, si shkon këtu puna biznesi, shamull njerës të... me qëfar miren mas shumë të këtu në Krabë? Njerëzit në përgjithsi këtu meren... Këtu ka biznes vetëm të vogël, nuk ka biznese. Njerëzit punojnë fason e ri që kena në zonë, punojnë në përqyra të rektare që kemi afer, në përgjithsi. E mirë, ka punë, ka punët fabrika, ka punë në fabrika private, diçka ka në biznese? Këtu kemi dy fabrika, fabrika që quhen fason e ri në gjuhën tonë, janë dy fabrika këpucësh, për punim këpucësh, që importohen. Edhe dërgohen në për shtetet e rajonit. Kryetar, çfarë moshe je? Unë jam mosha 29 vjeç. 29 vjeç. Je 2 vite, 3 vite, sa kryetarës? Unë kam një vit e pak. Një vit e pak. Kryetar 27 vjeç. I diplomum në? Unë jam kamaru financë, financë bankë, master profesional kamaru qeverisë e administrimit publik, edhe vazhdoj një master tjetër diplomaci. Jeton dhe banon këtu? Unë jeton në fshatin Mushetat, të njësisë Krabë. Bravo. Dhe tëtë nuk jeni kryetar që jeton në Tiranë edhe vjen uton kanë. Unë jetoj këtu. Po e shijen jetën edhe halët e gjithve i prek me dorë me një fjallë si të mështu, ha? Si pasoj, unë kam qenë edhe staff në njësisë këtu. Kam qenë pozicioni, ka qenë specialisti për kraje sociale, rreth 4 vite e gjysë. Edhe i din zana fila dhe gjdo halit problematik të popullit, të fshatit, të qytezës, të njësis. Rruga, keni regullu rrugën? Rruga ka rreth 4 vite që është regullu. Bukur. Në sajt të Bashkisë Tiranës, investim që me vërte i duhet zonës, edhe për këtë e falenderojmë bashkinë. Qëka të thëmë, je i martur, nuk je i martum? Unë jam i feju. I feju, urime. Falimderit. Dhe të rashigohni. Falimderit. Falimderit për mikpritin. Falimderit ju. Gjithherë. Edhe, mirë se të vini prapë. Falimderit shumë, që kiti shka për qëtu lirisht. Jo. Unë kam për të pitë shumë, po për si mësë t'ju marë mi kohë juve, dhe t'ju lirujna. Hadë i lirë. I lirë. Profesore, mi e njështërin e matë, për të njësit të një fratinë e pëzare. Mund të ulemi, profesore. Pas bisedet që e zhvillum me kryetarin në zyrin e ti, tash po e zhvillum bisedin këtu në vendin ku mbahet festivali. Pra me Ilir Selbën, një organizator dhe udhëhes artistik i festivalit, dëmonë rritet pranverore, këtu në Krabë, Ilir Selba. Përshëndetje, mirë se e fëmisionin tonë. Përshëndetje, mirë se artin, falemderit. Dy bashkëpunëtorët. Janë Valtarët, vjetët ansambit. Valtarët, Kadriu dhe Fadili. Falemderit. Kini urë sot në sofrën. Krahët e ju jenë këta. Si, ne të murëm pak ko, po të lutëm pak a shumë specifikat. Janë një minutë të telefoni, fike pak e djeli. Ska lidhje, ska lidhje, nuk ka lidhje. Tani kujtojnë të kry mërë tani. Janë një minutë të të bëjmë me drilin. Lutëm pak më nga të rëgu pak organizimin.
Atëherë të morim pjesë shumë veçanërisht në ansambl, lutem. Ky është edicioni 17 i këtij festivali, ku edhe ju në keni qenë shumë edicione pjesëmarrës dhe nderuar dhe vlerësuar me çmime individuale dhe ju falenderoj shumë që jeni gjendur në këtë festival. Është edicioni 17 që organizohet këtë vit, përsëri organizohet në patronazhin e kryetarit të bashkisë Tiranë zotit Arion Veliaj dhe sigurisht me një angazhim total të gjithë atyre që duan artin, duan dhe kulturën dhe po rikthejmë këtë festival pas 2 vite ndërprerje për shkak të pandemisë. Lutem, sa grupe gjitha unë të pjesëmarrës të shfjolla? Po, sot ka diçka veçantë në pjesëmarrës në këtë festival, pasi pjesa më e madhe grupe do të jenë grupe nga Republika e Kosovës. Oh. Pra, nuk ka më që do të jetë vetëm një grup apo dy grupe, po sot 5 grupe kemi nga Kosova. Nga Kosova. Edhe 4 kemi nga Shqipëria. Bravo, pra, këtë herë Kosova domethënë ka plus i kemi edhe grupin nga Maqedonia e Veriut apo nga shtrojet etnike shqiptare siç është Slupçani. Nga komuna Likovës, komuna e cilës shëqirohen edhe nga kryetari komunës Likov, e Kren Arifi. Kemi dhe prezent në kryetarin e komunës Luginës Preshevës sot këtu, e kena prezent, ka artë që shumëra. Kemi prezent dhe zëvëndës Ministrin e Kulturës e Republikës Maqedonisë Veriut, shqiptar, që që kemi për herë parë do të vinë edhe nga Mali i Zi, prezant nga Tuzi Malitzi, Ballkoni Shqiptar. Pra do hën sot me të vërtetë un jam i lumtur që bashkimin e trojeve shqiptare kemi bërë në Krah. Festivali karakter ka garus. Po, është vërtet që festivali ka një karakter garues. Garus. Por janë rreth 250 artistë që do të garojnë sot. Kryetari juria ne kemi të nderuarin një njeri të mrekullueshëm, i drejtori disa festivaleve kombëtare të Gjirokastrës, mjeshtrin e madh profesor Ermir Dizdarin. Kemi profesor dhe mjeshtri i madh i dekoruar nga presidenti i Republikës për merita në fushën e kulturës, siç është kompozitori i njohur profesor Enveshën Gjergji. Kemi antar jurie nga Ministria e Kulturës Rezarta Kokonozin. Kemi dhe zonjën Gzime Bargjeçi, kryetare në shoqatës Gjysmëna e Kuqe Shqiptare. Bravo. Pasi ajo është dhe një nga donacionet kryesore të festivalit. Tu shohim. Por veçanta e këtij festivali është që unë bashkë me zotrin do të vazhdojmë dofta të prishim prak protokollin e intervistës, dhe është më bukur kur intervista bëhet tamam tradicionale dhe popullore. Po. Ne këtu ndodhemi, kemi menduar të organizojmë një panajir të vogël. Kemi menduar të organizojmë dhe një panajir të vogël. Kemi prodhimet e zonës, siç janë bima medicinale, sepse krapa është një... Përshëndetje, zonë. Përshëndetje. Krapa është një vend prodhues, dofta i vetmi në Tiranë, që prodhon disa dëshmëri bimësh medicinale. Këto? Duke filluar nga dëllenja, duke filluar nga rigoni, duke filluar nga komomili, që ju e gjeni në për zonjë farmaci, produse. Produse. E mbledhim në teren, do më thonë, lidhet në popull. Kemi trumzën për sëri këtu që përdoret, kemi modhën e egër, kemi shërbelën, pra janë të gjitha, këtu kemi shërbelën në natyrë, të gjitha janë originale. Këtu më sipër kemi zonjën e nderuar artistën e ansambli visare të Krabës, pjesëmarrëse në shumë festivale folklorike kombëtare dhe ndërkombëtare, e cila i punon bukur veshje tradicionale të zonës së Krabës. Bravo, bravo, bravo. Nuk po him detale se nuk kemi sepse koha është e shkurtër. Përsëri këtu kemi prodhimet e Bylmetit, pasi zona e Krabës shuhet për një prodhim shmëri mjaft të lartë të Bylmetit. Kemi djathin, kemi gjithë, janë të gjitha në mënyrë artizanale. Shpis t'ju i. Bio. Bio. Bio, bravo, bravo, bravo. Edhe rakia e rushit. Prezent. Kemi përsëri këtu prodhimin e recelit këtu. Janë recela të prodhuar në mënyrën artizanale nga prodhuesit e zonës. Bravo. Pra zonja e prodhon vetë në shtëpinë e saj. Bravo. Kemi përsëri duket vaja që duhet kemi këtu. Këtu janë kumbla. Kumbla. Dhe ne ju themi kumbla Shahina, është kumbla e parë që piqet në Shqipëri. Këto duken gjelbërta. Këto hanë kështu gjelbërta. Sigur papjek duken. Jo, hanë, shije në kanë të tjilë. Apo hanë. Më të provësh një kokër? Jo, e kom provu e pasanej. Falem deri.
Dhe ajo që është më bukur këtu, kemi që vazhdojmë në krap dhe prandaj ne i ftojmë të gjithë turistët, i ftojmë të gjithë vëllezërit tanë nga Kosova, nga Maqedonia, ta vizitojnë krapun, se përveç bukurive natyrore, siç është syri i ciklopit, apo atraksioneve të tjera turistike, do të gjejnë edhe mikpritjen e banorëve të krapës. Syri i ciklopit, mbron vesh kjo. Po, është e vërtetë, sepse Bashkia e Tiranës, këto vitet e fundit, i ka dhënë një prioritet mjaft të madh turizmit të zonave të larta të Tiranës. Pra, ku gjendet ky syri? Po kemi jo më lart se 2 kilometra nga këtu. Është një atraksionet më të bukura. Çfarë përmban ai vend turistike? Është një burim uji, mund të hyni në faqen e internetit të njësisë Krap apo ish komunës Krap, aty do të keni të gjitha të reklamuara. Ktu përsëri ja po ta shikoni, këta janë bërë në mënyrën më origjinale. Si që të mundshme. A shap, të najtë. Jo, këta janë, a mine? Këta janë vada të egrë, edhe këta janë mola të egrë. Mola, këto janë mola, këto? Këta janë vada, kundër paraziteve dhe nëzorë dhe kundër diares. Spjegu e të ashtu. Pra, këta janë, e kanë emërtimin valza dhe mblidhen direkt në natyrën e egrë. Pra, po e themi në natyrën e egrë që janë në terren, nuk kultivohen në për familja, po, por më shumë këto i gjenë në për... Man. Në për male, në për pen, dhe merën direkt nga pen. Zien, aho, jo, jo, direkt... Zien. Zien e merhajt, edhe kokra hanet... Kompoti. Pa, bravo, bravo, bravo. Shikua, jo provoj, shumë e mirë. Bravo. Ne do të aprovojmë se kujtëm se jemi me Ramazan akoma. Jo, është e fata, shlaja, më parë. Kemi dhe hashafin e kumlave. Ta janë kumlat e fata. Për sëri, janë blidhen direkt nga dega dhe prodhohen në mënyrë artizanale. Këtu kemi buksat e fikut, nuk e di si i thoni juve në Kosovë. Çka është? Bukës. Buka. E te? E fikut. Fikut. E fiqit. E fiqit, e fiqit. Fal. Këtu kemi fiqin e that. Pra, ajo çka ofron sot kraba? Ajo çka ofron sot kraba është jo vetëm po, jo vetëm arti dhe kultura, që do të na bashkojë rreth për 2 orë së bashku, por është edhe prodhimtaria e zonë, promovimi i vlerave turistike të cilat bravo, i ka kraba. Bravo. Dhe kjo është edhe qëllimi i organizimit të këtij festivali dhe prandaj jemi munduar që në këtë vit prioritet i japim grupeve nga bravo. Trojet shqiptare siç janë Kosova, Preshova dhe Maqedonia. Përveç këtij lloji festivalit, ju organizoni edhe manifestime për festa fetare. Po është e vërtet, në çdo kurban bajram, ne kemi organizuar për rreth që nga viti 2012 dhe deri në vitin e kaluar që ishit prezente edhe vetë të nderuar, neve kemi organizuar edhe manifestimin qendror të Kurban Bajramit, i cili mbahet po në njësinë administrative. Por vitin e kaluar ka qenë një manifestim diçka special vetëm me Ilahi. Po, jo, nuk ka qenë vetëm Ilahi, mos të kuptohemi, sepse ne jemi munduar, ju i keni të transmetuar edhe në YouTube apo në faqen e ansamblit, por edhe në faqen e njësisë, ka qenë një gëshëtim i bukur i ilahive bashkë me tradicionale shqiptare. Dhe ju për Bajram nuk keni bërë dallime? Jo, absolutisht. Bile të tregoj një kuriozitet që për Bajram ne kemi pas një grup me ortodoks në festival. Po, ne kemi pas një grup me ortodoks. Ilir. Së po thëmë zëtri i lirë se njëfi me mati. Pa. Je bujarë edhe në familje. Falemderit. Unë të përgëzoj për familjen tonë që të përkrasë shumë. Falemderit, unë nërëjtë, normal. Përveç që kultit fetarë, je imam në fshatin Ibë. Pa, është e vërtet që unë kryo edhe një detyrë fetare dhe se që duket kjo më ka bërë shumë dhe mbrëm po bisedoni me kryetari në komunës Likovës edhe me zëvëndës ministrën e kulturës dhe unë kam thënë e shpreha mendimin tim që ajo që i mbrojti shqiptarët nga asimilimi dhe nga që kemi një patriotizm në zemrë dhe në shpirtin tonë dhe po të shikoni në reshtin e parë të adhetarizmit të shqiptarizmës janë hoxhallarët. Unë këtu mund përmend kryetarin e parlamentit të parë shqiptar dhe Bidibrën. Unë mund përmend Mulla Jakup Asipin. Asipin, po të kumanohë. Një super adhetar, do më thonë për qujtë termin adhetar. Por mund të përmendim dhe luftën e fundit të UÇK-s. Shumë e vërtetë. Hoxha i nderuar i Mitrovicës humbi krahun në luftë. Shumë e vërtetë, shumë e vërtetë. Hoxhallarët e Kosovës, pjesa më e madhe
kanë dhënë jetën për atë shqiptar nuk i ka dhënë. Nuk i ka kur si kanë dhënë. Për mua, kem vullai Drezilonin. Bravo, edhi që ju i keni përkushtuar dhe një këngë dhe një libër. Dhe unë kam pas një ftesë nuk mujta të vinë promovimin atij libri. Pra, domethënë po xhalla, gjithmonë kanë qenë në rreshtin e parë të e lexova shumë frikë. Disa thonje, apo një thonje të një hoxhës Mulla Hamdi Bislimi nga Lipjani, apo Glëgosi Lipjani. Thot, nëse s'kim me qka me shkru, as laps, as ngjyr, as thingill, thingill i thim nga zjarmi, thot, dhe ta prej gjakun, gishtin tim, gjakun, dhe dhe ta shkru historinë shqiptare. Është e vërtet. Alfabetin tonë. Dhe verdiktin për shpallin e pavarësisë së Shqipërisë në 1912 e ka dhënë Këshilli i Ulemave të Hoxhallarëve të Shqipërisë. Kemi çka të bisedojmë shumë me juve. Por koha është e shkurtër. Koha është e shkurtër. Unë falënderoj shumë festën, ta shijoni festivalin, për shkak të ndofta të frymës që po flyn, ndofta nuk do jemi. Faleminderit. Na kuptojnë shikues. Na po për hir të respektit për karakteristikën dhe bujarinë dhe vulletin e juve që punoni në këtë komunë, njësi administrative e Krapës me një zemër gjash, me zemër të madhe që i boni këto gjona, neve ne keni bo përshtypje që të bindë smoku edhe kështu ta filmojmë për shikusit tonë. Urem që t'ja kalen bukur. Shikus të ndërum në këtë ambient të bukur dhe atmosferë të mirë me në festivalin e rritet të pranverore këtu në Krapë, gjendën edhe njerëz e nivellit të lartë parlamentit, politikës dhe të këshillit bashkëqytet. Ju lutem prezentohuni për shikuesit tonë. Përshëndetje, kënaqësi që jap prononcim për televizionin tuaj. Unë jam Xhemal Qefalia, deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Po që kemi adash, kënaqësi e dy fisht pastaj. Jam deputet i Qarkut Tiranës dhe për rrëdhoi dhe deputeti i Krapës. Është kënaqësi për mua që vi për disatën herë këtu në këto ambiente kaq festive dhe është një gjë e mrekullueshme kur shikon shqiptarët që bëhen bashkë për të kënduar në këtë prag pranvere. Kështu që me këtë rast do doja t'ju falenderoj edhe televizionin tuaj që e bën prezant për një publik. Po, ju falenderoj për prezencën tuaj këtu, por njëkohësisht falenderoj edhe gjithë grupet pjesëmarrëse, organizatorët në veçanti që sjellin një atmosferë kaq festive në Krapë. Do të prezantohet edhe kryetari, por do t'ja bëj një pyetje të njëjtë pasi të prezantohesh. Së pari përshëndesim të gjithë qytetarët, komunitetin e Ferizajt. Edhe në Gjilan gjithashtu ishin shumë mirë të përfaqësuar sot në Krapë, në Krapën e Bashkisë së Tiranës dhe realisht ishte impresionuese se gjithë trupa që kishte ardhur nga këto zona me vlerat e folklorit të çmuar që ka kjo zonë. Unë quhem Aldrin Dalipi, drejtoj Këshillin e Qarkut të Tiranës dhe natyrisht që e vlerësojmë shumë pjesëmarrjen tuaj, i jep vlerë gjithë eventit dhe gjithë zonës këtu dhe sigurisht shpresojmë që së shpejti të vimë dhe atje tek ju dhe eventet tilla t'i shohim dhe atje, pra të shkëmbejmë gjithë aspektin kulturor dhe vlerat tona që janë të veçanta. Mua mboni përshtypje dhe një kënaqësi e djeva figurat që ju gjente në evenimentin e këtij manifestimi sot. Dhe besoj që ja vlen të investohet në aspektin e kulturës. Pa dyshim, pa dyshim. Kjo na mban gjallë, ne jemi motra, vëllezër, gjithë bashkë dhe vlerat e historisë, së kulturës, të trashëgimisë janë që na mbajnë së bashku për sot e për të ardhmen. Jo vetëm kaq do të shtoja këtë që tha kolegu, por kjo është edhe një reflektim që duhet ketë politika dhe qeveria lidhur me mundësinë që këto vlera kaq të mira dhe boshkohore mos humbasin, po të inkurajohen qoftë me fonde, qoftë me buxhet, qoftë edhe me prezencë në organik në njësitë administrative që folklori shqiptar të vazhdojë të mbetet jetë brez pas brezi. Unë besoj që nga Qamëria, nga Mirë dhe nga Qamëria, po sidomos nga Caronda e deri në Preshev, Mulqen e Manastir, sot prezentojnë vlerat e folklorit të Llestrevë. Domthon, ja vlen të përkrahet kultura. Absolutisht. Se është një urlidhëse. Është një urlidhëse. E kombit tonë apo? Padyshim, padyshim. Nuk ka asnjë diskutim kjo gjë. Edhe shpresojmë që të vazhdojmë këto traditat mrekullueshme. Faleminderit. Njerëz si ju, njerëz si Iliri këtu në Krapë,
deputeti gjithashtu, Ministri e Kulturës, Qeverisja Vendore, Bashkia e Tiranës etj. I kanë në vëmendje, shpresojmë që takohemi së shpejti në Gjilanë dhe në Ferizaj. Një komunë e vogël, pa përkrahjen e juaj, s'kish mundë në arritë këtë sukses. Pa dyshim, është puna gjithve. Është pasioni dhe këmgullja që kanë persona që janë organizatorë, si që është njësia administrative, Bashkia e Tiranës, por në veçanërisht edhe Ilir Selba, i cili mbart një vlera të jashtëzakonshme, por edhe misioni juaj, roli juaj si televizion, ndikon absolutisht në zgjerimin dhe në përqurjen për te atyre që s'kanë patur mundësi ta shikojnë këtu live, si që pamë ne. Shumë e vërtet, ne mundohemi pak a shumë t'i fokusohemi. Ndoshta jo krejt në detaje, së është ku e gjatë. Është i punë në mrekullueshme e juaja që bëni. Pak a shumë ato insirtet të secilës streve që të kenë, që kushmeria shka të prezentonë dhe shka të shiojnë me një fjallë. Faleminderit, ju urojmë shumë sukses. Kënaqësi që komunikuam dhe sukses edhe mbarësi dhe shpresoj të shihemi në vende të tjera. Gjithë të mirë. Shikues të nderuar, tash kemi nderin dhe rastin të bisedojmë me bashkëbiseduesin tonë, Gzime Sinonaj, një grua ta quaj e devotshme, me një zemër gjërsi të madhe, e cila është pjesë e organizimit të festivalit dhe në vazhdim nën pyetjet që do t'i bëj une, Gzimja do t'na prezentohet. Mirë se erdhe në misionin tonë. Mirë si ju gjeta, mirë se erdhët në Tiranë, në festivalin e Festfolkut. Faleminderit shumë. I cili është një festival shumë i vjetër, në fakt, kemi shumë kohë që aty. Unë drejtoj një shoqatë humanitare. Dua ta përshëndes Rapsobin, faleminderit. Se kam një të vjetër, por që është njëri shumë që kontribon i jashtë zakonisht shumë. Faleminderit shumë. Për gjithë teleshikuesit e Kosovës. Faleminderit shumë. Unë dua t'i përshëndes dhe dua t'i uroj edhe gëzuar, sepse ne kaluam edhe disa festa. Shumë faleminderit. Një ndër to ishte. Faleminderit shumë. Po. Dua t'ju them edhe diçka që jo vetëm kaq, duhet të bëjmë edhe më shumë. Përveç kësaj që ka thënë, ju jeni edhe një biznesmene me atë firmën Gjysmë Hona. Po. Ju jeni pjesë edhe financimit, sponsorizimit të këti festivali. Së bashku me Ilirin, po? Ilirin të cilën gjej rastin ta përshëndes, sepse ka një shpirt artisti. Unë bili i them hoxha artist. Po, bravo, e ke gjetë bukur. Kemi të themi që kemi jam munduar që të bëj pjesën e sponsorizimit atë çfarë Iliri ka pasur dëshirë. Bravo. Do me thënë, dua kaj shumë këtë gjë, sa që Ilirit ja kam dhënë në sponsorizimin pa kushtet. I kam thënë ti fol, dhe ne do të bëjmë çështë mundur që këti festivalit mos i mungoj asgjë. Unë duhet ta falenderoj edhe familjen të uj, sepse pa përkrahjen e familjes. Pa tjetër, shiko, familja ime, im shoq, është një ardashës, i bje dhe qëftelisë. Bravo. Djali dhe vajza janë shumë, bile janë këtu dhe duan shumë. Emnat? Lutfiu dhe Sara. Bravo, i gëzofshim. Dhe jo vetëm kaq, por djali është marrë edhe me siglën e certifikatës që ju do ta shikoni sot. Bravo. Është ai që e ka dizenjuar. Bravo. Enkas për këtë ditë. Bravo. Që familjarisht jemi familje artdashës. Jeni pjesë edhe jurisë sot. Atëherë, unë edhe jam edhe pjesë jurisë të këtij festivali. Së bashku me dy kolegë të nderuar, profesor Gjizdarin dhe zonjën që vjen nga Ministria e Kulturës, dhe do mundohemi sepse të bësh një krahasim ose të zgjedhësh në gjithë të ardhmë, domethënë është e pamundur. E pamundur. Por unë themi që të gjithë e meritojnë. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare, e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjenden vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Shija e mirë është po ashtë të nduese sa shoqënia e mirë. Ndjen që po ha diçka e cila ti vez krejt receptort. Ta rënqedh trupin dhe të vjen pashqyrsh. Udhëhequr nga ndjenjat forta, trasohen rrugët që bin magji. Takon veten me secilin prej karaktereve që të shoqënon në qetësi. Djosht mendosh për yllëshën dritës.
Ngjan në vrullin e gjuetarit që s'pushon se kërkuari pyet. Në ujkun që përndjek kësul kuqen që ngjason në furi. Ushqesh në mendime të flakta, flakesh në fantazi. Shije e pa rezistueshme. Vipa Chips. Le por ushtë i vogër këtu. Në këtë ditë të bukur pranverore dhe pas kundërprerjes bimbjeçare për shkak të pandemisë, ja ku rikthyen përsëri në edicionin e 17 të festivalit të vitit pranverore. Të nderojmë sot Maljezi, Maqedonia e Veriut, Kosova, Shqipëria, pra sot e kemi kudo nga janë shqiptarët dhe më të bashkëpunuar. Artist, ju fojnë të gjithë të respektojnë himnin kombëtar të Republikës së Shqipërisë. Të këngës dhe dhëvallës shqiptare. Jeni ju sot që na keni mbledhur, na keni grumbulluar dhe do të na kënaqni ashtu si kurse në çdo tjetër. Unë dua t'ju falenderoj të gjithë. Sot e gjithë Shqipëria është këtu. Sot kemi nga slutë heroik, nga i që bërë luftën dhe ne kemi minë për televizore dhe media dhe kur nuk na shkonte në mendja që trimat e Slupçanit, trimat e Kvonovës, do t'i kishim sot këtu me së nësë. Mirë se nga kene ardhur. Do t'i lojmë mirë se ardhje, do t'i lojmë mirë se ardhje, ansambli të mrekullueshëm i Suf Mëzyri Elbasan. Mirë se ardhjen traditës fërtërike, kozare, edhe ju mirë se kene ardhur. Atëhere kemi një përsëri një mirë njoje, po këta janë të gjallë, të ne vërsëm edhe të gjallëmit. Xhemali Berisha, shpallet nderi i festivalit folklorik Rritet Pranverore me vetim posaçëm të administratorit. Unë do të ftoj zëvendës ministrin e kulturës së Republikës së Maqedonisë për ta dorëzuar këtë mirënjohje dhe për ta dhënë dy fjalë përshëndetje gjatë kësaj kohe. Të nderuar pranishëm, të nderuar kryetari i Ministrisë Administrative në kundëqmuar Lorenz, të na cilën deri posaçëm që kemë sot mesin tuaj këtu, për të shënuar dhe për qenë pjesë e edicionit festivalit. E dini atë thënë, ka disa fotografie më të vlefshme se një fjalë, dhe kjo fotografi që në sot jemi këtu, vërtet ka domethënien e tillë, por vetëm duhet të konfirmoj se Maqedonisë e Veriut, edhe për shqiptarët atje, bën atë që duhet, bën promovimin e vlerave kulturore,
që që ne jemi në ndim, jemi në dispozicion për shkodo që duhet. Në falem derit. Zëtri që me në titullin. Te, zote zëvëndës minister, një medalje veçant e akortuar nga administratori njësisë administrative është për vatarin, këngëtarin nuk di që a emri t'i vejmë, së është njëri gjithashëm, Selman Kajo, dhe unë do të aftë drejtoreshën për kulturë, rini dhe sport në bashkin Kuqovë, t'ja dorëzoj artistit të saj. Thank you.
Oh,
Ilir Selbas, që t'i dhurohet këtë titull artistik në ndër të jonës shqiptare si kontribus, pasi është përfaqësuesi i grupeve të Tiranës dhe është shumë korrekt dhe është me vërtet i admirueshëm dhe i pajtësor dhe i gjithanshëm si artist dhe fisnik. Dhe është ambasador i paqes i komunitetit të përfaqësimit të Tiranës të jonës shqiptare për vitin 2021. Me nderime nga Mira Korance dhe nderi kombit mbretëresha e kinematografisë zonja Margarita Xhepa. Shumurime, ta gëzosh, ishte një surprizë për ti e meriton. Faleminderit, të marrësh një njohje apo tani do daruaj edhe si autograf origjinal nga nderi kombit aktorja e madhe apo hit apo nderi kombit Margarita Xhepa është me të vërtet një kënaqësi dhe një sipër të madhe, sidomos të këtë ditë bukur të festivalit. Faleminderit Jehona Shqiptare që ma bë të mundur këtë.
Thank you.
Erdi lufta. Erdi lufta. Erdi lufta. Yeah.
prandaj përte atëri në ton. O ti do mbetesh një ikon, o je simboli kukuris, i mirësis e dashuris. Prandaj përte atëri në ton, o ti do mbetesh një ikon. Qërën, një këntimë të mirë, të tërëzoj që këndë një e dytë, të është këpa. Me qëpim dytë, Dance Plus Elbasan. Kabinetit të zëvëndës Ministrit të Republikës Unis, që nga ka ndërruar nga dërk. Hë, kemi janë një ty momentet vështira. Dhe me qëmim të parë, dita folklorike Kozar Kuçov. Reshën të japi me dorën e vetë grupit të vetë, sepse është puna e saj, e cila e ka nxjerrë këtë grup në vendin e parë. Uri me një duhet rokitje të cilëkishme, po më vetë duhet rokitje. Faleminderit, faleminderit Turis, dhe faleminderit Lerimi dhe gjithë vajzave dhe burrave. Uri me. Tani jemi në kulmin e çmimeve. Jemi, ne kemi një traditë faktikisht, na vjen keq, këtu meritonin grupet më shumë, por tradita vendimi që kemi ne si organizator festivalit është që ata të grupet të cilët e fitojnë një herë kupën e festivalit me keqardhjen e nuk ja jap për 5 vjet. Ama të them diçka sekret që Slupçani herën e kaluar nga tore kryetarit të Bashkisë Tiranës e ka marr kupën e festivalit të viteve pranverore.
Për në festivalit, në që më kam emocion shumë, po ja lej antarës tjetër të jurist të thotë. Atëherë, këto jo vetëm që ishin të mrekullushëm, po ishin si që është janë ditarët. Dhe jepet atë Ana Morava. Atëherë, unë atë përseri kryetarin e njësis, bashkë me kryetarin e Ovës. Urime, vitia, urime! Hajde, profesor Enver. Të vështirë që po kalojnë të gjithë bashkë. Vetë re, edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, tek shqiptarët e Maqedonisë, edhe të Maletzi, veprimtaritë e trashëgimisë shpirtërore, siç janë këngët, vallët, meloditë, kostumet dhe instrumentet popullore, kanë një kujdes të veçantë, kryesisht nga bardhësit e tyre, siç janë valltarët, apo këngëtarët, apo instrumentistët popullorë. Dhe nuk është e rastit dhe nuk është pak të thuash që mërëna një viti, me gjithë të vështërsi që ka pas këto 2-3 vite, bën 1020 festivale folklorike në të gjithë të teritorit bashku nga shqiptarët. Po kështu dhe, po, dhe në Shqipëri po kështu me gjithë të festivale. Dhe festivali i Kravës, që është organizatori shkëlqyrë dhe duhet përmendim me ti, se gjithë shka lidhet me atë emër, është i Liri. Ky festival, nëse mund të quaj një gjerdan me gurë të artë, bën pjesë në të gjithë festivalet folklorike që shkëllohet në Shqipëri. Edhe i kohë dhe shkurt. Do me thonë edhe me sazet në Korçë, edhe me kangen polifonike në Vlorë, edhe me rapsodet në Lezhë, edhe në Troboj e kështu. Ky zem një vend shumë shumë të rëndësishëm, është të punit në të bëjë këtë vit, dhe i Liri me shumë shumë vështërsi po të marrish për masa të ka dhe komuna, a i arrin sot të ketë grup në Shqiptarët e Maqedonisë Veriut, grupe, 4 grupe nga Kosova, të ketë tuzin, këto nuk janë pak. Është një organizim i shkëlqyrë, i jashtë zakonshëm. Sigurisht,
me ndikimin edhe organizatorit të gjithë përgjesit e grupë vijë shre që kishin bërë një prigatite, një vlerësim të jashtëzakonshëm. Unë kam qenë dhe festivale të tjera dhe nuk e teproj të them që sado me pak pika se cili grup ishte një konkurrencë të jashtëzakonshme. Që nga veshjet, pajveja re, që nga shamia dhe tek pucët poshtë apo qarapet e kështu. Jo, vërtet, nuk pati, po shiko. Vërtet, ndodhi kështu, të tre antarë të jurisë, thonë të njëni një, bishim dakord me një herë. Do më thonë që vërtet, kështu në gjykimin tonë, të neve treve, në gjykimin tonë, ishte që të gjithë këto grupe, për çfarë do thoshim neve, duke e ilustru nga kostumi, nga valja, nga levizjet, nga veshjet, nga instrumentet, nga loja, nga gjithë, nga interpretimi, të gjithë neve me njëherë nuk patëm kështu. Faleminderimi u takon juve, organizatorit. Atëherë, së pari herë ju falenderoj të gjithëve, të gjitha grupet ishin të mrekullueshme. Do me thënë, se cili në mënyrën e vetë, në kostumografi, në koreografi, në gjithë shka ishin, në prezentim, në paraqitje ishin të mrekullueshëm. Të gjithë të fëmit, do me thënë, kishin bërë një përgatitje që, me thënë të drejtë, ne si juri, na vite keqë të dalim njëri nga tjetri. Edhe, do me thënë, kishim nga moshat më të vogla dhe më të mëdhaja. Unë, po të them që është një nga festivalet që jo vetëm që është barë kombëtar, por që na përfaqëson ne si shqiptarë dhe të gjithë. Unë jam shumë e lumtur që isha këtu edhe për krah profesorit dhe nuk të di të them që uroj që të mos mbaroni kurrë. Siç është burimore, tradita, ashtu duhet të jetë burimore dhe gjithçka që rrjedh nga ne. Shqiptarët në të gjithë botën duhet krenohen për gjithë artin, kulturën edhe traditat tona. Në fillimisht e vlerësojmë edhe ftesën që për herë të parë nuk ka bënë dhe kemi ardhur në këtë vend këtu. Edhe jashtëzakonisht kemi kalu shumë mirë një pritje, vllaznore një pritje shumë e mirë. Edhe performancën tonë jemi mundu për mja dediku festivalit. Sa ja kemi arritë, juria është ajo e zila ka vlerësu. Ne, kjo qëmim për neve është një motiv që sa ma shumë të punojmë në këtë drejtim. Unë i falënderoj për korreksien, me respekt, me gjitha. Është nderë të marrësh një vlerësim nga profesori i cili ka kalu me festivali me dekada me radhë. Për neve është knasi edhe kjo kupë është ndër një matë veçantat, me qenë se njëri ka qenë emri profesorit. Mori fund festivali dhe prezentimi i Shoqërive Kulturore Artistike në krahët të Tiranës. Faleminderit shumë Televizion Festina. Balkan Food for You. Balkan Food for You, firma më e njohur shqiptare e cila bën eksportin e produkteve vendore shqiptare në Gjermani. Tek ne gjendem vetëm produktet vendore shqiptare. Balkan Food for You me pronar Bajram Aslanaj në Ebhausen, Gjermani. Promo Plus. Dhe dritare PVC me kualitet të lartë, të cilat ndalojnë zhurmën dhe ruajnë temperaturën konstante, hapja dhe mbyllja në mënyrë perfekte. Roleta të aluminit me ngjyra të ndryshme, të cilat mund të hapen dhe të mbyllen me një pull të vetme dhe madje pa zhurmë. Qami cili të ngrohë shtëpin dhe nuk le të ftohtin të depërtoj në ambientin tuaj. Ne prodhojmë ngrohtësi. Promoplast.